Me hirën e Zotit, vëllezër, lexojmë sot nga fjala e Perëndisë te letra e parë Pietrit, kapitulli 5 nga fillimi. Lavdi Zotit. 1 Pietri, kapitulli 5 nga fillimi. U bëj thirrje plegjve që janë midis jush, unë që jam plag bashkë me ta, dhe dëshmitari vuajtëve të Krishtit dhe që jam gjithashtu pjesëmarrës i lavdisë që ka për të zbuluar, ruani tufën e Perëndisë që është midis jush, duke e mbikëqyrur jo me detyrim, por me dëshirë, jo për përfitim të pandeshëm, por me vullnet të mirë. Dhe jo si zotronjës mbi ata që ju janë besuar, por duke u bërë shembull për tufën, dhe kur të shfaqet krye bariu, do të merrni kurorën e lavdisë që nuk fishket. Gjithashtu ju të rinë në nështrojni plegjve, por në nështrojni të gjithë njeri tjetrit dhe vishëni me prulje, sepse Perëndia i kundështon krenarët, por u jep hirë të prullurve. Prulluni pra në ndonë e fuqishme të Perëndisë, që a i t'ju lartësojnë në kohën e durë, duke hedhur mbi të gjithë mirakun tuaj, sepse ai kujdeset për ju. Jini të përmbajtur, rini zgjuar, sepse kundështari juaj djalli sillet rreth e qark si një luan vrbullues, duke kërkuar cilin mund të përpij. Kundështoni duke qëndruar të patundur në besim, sepse e dini se të njëjtët vuajtje po heqin vëllezërit tuaj të shpëndarë nëpër botë. Amin. Lavdi Zotit. E falenderojmë Zotin për fjalën e tij, e cila është dritë për gjithë secilin prej nesh. Ta falenderojmë me gjithë shpirt sepse na nxori nga bota e errësirës dhe na solli në dritën e jetës së përjetshme. Na nxori nga vdekja, nga vorbulla e mëkatit që ishin të gjithë neve, dhe na solli në shtëpinë e tij, në shtëpinë e Perëndisë që është shtylla dhe mbështetje së vërtetës. Lavdi Zotit. Shikojmë të fjale Perëndisë që gjithmonë Zoti ka kërkuar vegla në duart e ti. Ka kërkuar shërbëtorët e ti vegla të cilët do bëjnë si pas vullnetit të Perëndisë. E shikojmë që nga fillimi, që nga 10 e vjetër, edhe të dhjatë e re, që Zoti zgjedh veglat e ti për të bërë veprën e ti. Lavdi Zotit. Shikojmë Abrahamin, shikojmë Isakun, shikojmë Jakobin, shikojmë Mojsiun, shikojmë Jozefin dhe plot shërbëtorë të tjerë, plas shërbëtorë sepse të gjithë shërbëtorë ishin, janë edhe jemi shërbëtorë dhe në fundë, jemi dhe do jemi nxënësit e tij deri në fund, derisa Zoti na marrë i lart për mbretërinë e qiellit. Por që shikojmë me hirën e Zotit edhe te dhjata e re, Krishti krijoi kishën e tij, lavdi Zotit, e krijoi me gjakun e tij, duke marrë përsipër atij në kryqën e Golgotës gjithë mëkatet tona, gjithë pausit tona. U ringjall ditën e tretë, lavdi Zotit, dhe në këtë mënyrë Perëndia i dha pushtet mbi jetën, mbi vdekjen, lavdi Zotit, dhe që nga i moment e tutje, ngjitet në krah të djathtë të Perëndisë dhe ndërmjetëson për gjithë secilin prej nesh, lavdi Zotit. Do më thënë kemi një avokat te ati Perëndia, lavdi Zotit. Mbasi ngjitet lartë, po të shikojmë të veprat e apostullëve, ndërkohë që apostullët e pyesin dhe i thonë Zot, kur do të shfaqet mbretëria jote, Krishti Zoti ynë i thotë, ju do të merrni fuqi kur Fryma e Shenjtë do të vinë mbi ju, dhe atëherë do bëheni dëshmitarët e mi në Judë, Jeruzalem, Samari, deri në skajën e botës. Gjë që do të thotë që i Krishteri e ka shumë të nevojshme Frymën e Shenjtë. Apostullët që ishin bashkë atje, bashkë me të tjerë,
unë gjitë në dhomën e sipërme, atje ku i kishte thënë edhe vetë Krishti që të vazhdonin edhe të lutëshin me besim të minin përëntimin që i tha ati Perëndia që ju do të pagëzoni me frymën e shenjtë basi jo shumë ditësh. Lavdi Zotit dhe të gjithë së bashku, thot fjale Perëndis me të njëjtën mendje, me të njëjtën zemër, u ngulën në lutje për të marrë përëntimin e atit Perëndis. Dhe vërtet ashtu ndodhi, basi plotësuan edhe një boshllëk, i cili ishte mungesa e një apostulli, Juda, i cili u largua, i cili mori shpërblimin e pausis, vendin e ti do të azinte dikush tjetër, dhe mbasi e rregulluan këtë gjë, si pas fjales e Perëndis Jezuri Matia, vendin e 12, atere në lutje sipër, erdi Perëndia me praninë e tij dhe i pagëzoi me frymën e shenjtë të gjithë ata që prisin të pretim. Që Zoti do t'i pagëzonte me frymën e shenjtë sipas profetit Jeil. Lavdi Zotit. Të thot fjalë Perëndis që të gjithë ata që e bën këtë gjë, ashtu sikur se ishin me të njëjtën mendje, me të njëjtën zemër, fryma e shenjtë erdhi mbi ta. Dhe gjithsecili prej tyre fliste ashtu sikur se fryma e shenjtë u jepte të shpreshin. Lavdi Zotit. Dhe për këtë ishin dëshmitar edhe shumë të tjerë që kishin ardhur atë ditë atje dhe i dëgjoni duke folur në gjurat e vetë antare. Dhe mbas kësaj, Pietri i mbushur me frymën e shenjtë fillon dhe u flet fjalën e Perëndis. Lavdi Zotit. Gati 2-3 minuta dhe mbas kësaj shikojmë që të tjerët që i dëgjuan Perëndia i sollin në vete, lavdi Zotit, dhe mbasi Perëndia i sill në vete, i drejtojnë Pietrit dhe të tjerëve që ishin bashkë me Pietrin dhe i thonë vëllezër, çfarë duhet të bëjmë tani? Dhe Pietri i mbushur me frymën e shenjtë i thotë pendoni, hapi parë, dhe gjithë secili prej jush le të pagëzohet në ujë për faljen e mëkateve në emër të Atit, Birit dhe Frymës së Shenjtë, hapi dytë. Edhe ju do të merrni dhuratën e Frymës së Shenjtë dhe ky premtim është për ju, për bijtë tuaj dhe për të gjithë ata që Zoti Perëndia ju do t'i thras. Lavdi Zotit. Dhe mbas kësaj i jep edhe një urdhërim tjetër, largoni veten nga ky brez i çoroditur, domethënë larg nga bota, larg nga mëkati, pastroni, e shenjtëroni dhe atëherë do ta shikoni që unë jam Perëndia juaj dhe ju jeni populli im i vërtet, thot Zoti Perëndia. Lavdi Zotit. Jep 4 shtyllat e kishës, mbas kësaj pra te kapitulli 2 te veprat e apostujve, thot ata që ndronin në të njëjtën mendje, në të njëjtën zemër, që ndronin në radhë të parë te besnik te mësimi i apostujve, domethënë besnik te fjalë e Zotit. Në radhë të dytë që ndronin në bashkësi me njëri tjetër. Në radhë të tretë që ndronin në lutje dhe në radhë të katërt në thyrjen e bukës, do më thënë në marrën e trupit dhe gjakut të Zotit. Këto të katra shtyllat e kishës, do më në këtë mënyrë, Zoti krijoi kishën e ti. Shikojmë më pas që një karakteristikë e tyre ishte që kishin dashuri me njëri tjetrin, rrinin bashkë, kishin të njëjtën mendje, kishin të njëjtën zemër, edhe sa herë, edhe çdo ditë në tempull duke dëgjuar fjalën e Perëndis, duke pasur bashkësi, duke thyer bukën nga shtëpia në shtëpi për lavdi të Zotit. Te fjala e Zotit thot pastaj që dhe Perëndia, Zoti i shtonte kishës të shpëtuarit. Lavdi Zotit. Zoti krijoi kishën e tij në këtë mënyrë, tha me gjakun e tij dhe kërkonte dhe kërkoi dhe caktoi në bazë të shërbesave që dha shërbëtorët e tij që të shërbejnë në kishë. Shërbesat i jep vetë Zoti i Jezu Krist. Po ta shikojmë me kujdes fjalën e Perëndis që flet në lidhje për këtë gjë, thotë së pari caktoi apostull, profet, ungjilltar, barim dhe mësues për veprën e shërbimit, për ndërtimin e kishës dhe për përsosjen e shenjtorëve. Lavdi Zotit, do më thënë, të gjithë neve jemi pjestar të trupit të Krishtit, ku Zoti ka vënë shërbëtorët e ti, ata të cilët duhet të kujdesen për delet që Zoti
u ka caktuar që Zoti na ka caktuar, lavdi Zotit, dhe shikojmë me kujdes këtu, edhe vet apostulli Pjetër u bën thirrje këtyre plegjve që janë thot midis jush, atëherë në atë kohë edhe sot në këtë kohë, që edhe unë jam plag bashkë me ta thot dhe dëshmitari vuajtjeve të Krishtit, sepse ishte dëshmitar bashkë me Zotin, dhe gjithashtu, jo vetëm që të vuaj thot, por edhe pjesëmarrës në labdin që ka për të zbuluar. Labdi Zotit, sepse atë presim të gjithë, bërtërin e qedit me drejtsinë e ti, atë kërkojmë, si pas lutis që në mësoj Zotit, atë presim edhe ajo është presa jonë. Këtë gjë nuk në mëson hiri Zotit, që e thot fjale Perëndis. Labdi Zotit, hiri Perëndis, ju shfaq të gjithë njerëzve, na u shfaq të gjithëve. Dhe qëfar në mëson? Në mëson të mohojnë pabesit dhe lakmit e kësaj bote, do më thënë duke bërë një jetë të pasër dhe të shenjtë, dhe duke pritur të shfaqurin e të lumit të të madhit Perëndi Jezu Krisht, lavdi Zotit ditën që do vi në marri për mbretërin e qëllit. Lavdi Zotit. Dhe u drejtohet, si pas fjales e Perëndis, thot që jo vetëm që jeni pjesëmarrës në lavdin e Perëndis, por edhe do vuani në këtë rrugë, sepse të gjithë ata që do vazhdojnë rrugën me perëndishmëri, thot fjale Zotit, do përndiqen. Në këtë botë do keni mundime, po me një zemër, unë e munda botën, edhe ju e mundët botën. Lavdi Zotit, nuk është rruga për në mbretërinë e qiellit ashtu si kurse ndokush mund ta mendoj, është pa probleme, ndokush e mendon është pa halle, në momenti që do besosh, çdo gjë do shkojë në mënyrë të përkryer. Lavdi Zotit, por fjalë e Zotit thotë, në këtë botë do keni mundime. Kushdo vazhdoj rrugën time me perëndishmëri do përndiqet, lavdi Zotit. Por, na thotë unë gjithi si pasionit, unë jam hardhia, jep edhe zgjidhjen për këtë. Ju jeni shërmendet, kush qëndron në mua dhe unë në të, jep shumë fryt, sepse pa mua nuk mund të bëni do të asnjë gjë. Lavdi Zotit dhe me Zotin, mundemi të bëjmë gjithçka në qofë se kërkojmë si pas vullnetet ti. Lavdi Zotit, dhe vargje më lartë, thot nuk më zgjodhët ju mua, por unë ju zgjodha juve, u bëra bitë e mi bitë të Perëndis, sepse nuk jeni të lindur as nga mishi, as nga gjaku, as nga vullneti i burrit, por jeni të lindur nga mua, jeni të lindur nga Perëndia. Juve u dhash pushtetin që të quheni bitë të Perëndis. Lavdi Zotit, dhe thot për bitë e mi, kam përgatitur gjëra që nuk kanë hyrë kurrë në mendjen e tyre, nuk kanë hyrë kurrë në zemrën e tyre, syri i tyre nuk ka parë dhe veshi i tyre nuk ka dëgjuar. Janë të gjitha ato gjëra që lexojmë fjalën e Perëndis, se cila është rruga e vërteta dhe jeta, është janë misteret e Perëndis që Zoti u zbulon bijve të tij, atyre që kanë zemër të porulur, atyre që e duan, e deshën, e duan dhe do ta duan Perëndin deri në fund. Lavdi Zotit, na ka dhënë frymën e shenjtë, na ka dhënë nga frymë e ti, që të na japi forcë, që të na drejtoj, që të na mësoj në përmjet fjales, në përmjet frymës, që të na udheq, që të na ndreq, sepse fjale Perëndis, për këtë arsye është vlezër e motër. Jemi në nxënës të Krishtit deri në fund, edhe do na mësoj, edhe do na udheq, edhe do na ndreq, sepse në shumë gjëra gabojmë. Shpeshherë duam të dukemi shumë mësues, shpeshherë duam të dukemi shumë të gojës, shpeshherë gjykojmë me arsyen tonë, me mendjen tonë, me zemrën tonë, por që Zoti na këshillon që të kemi kujdes. Të jemi të ngadarshëm në të folur, të shpejt në të dëgjuar, të ngadarshëm në zemërim, mos u bëni shumë mësues, sepse do keni një gjykim më të rrept. Mos gjykoni njëri tjetrin, sepse gjykatësi është te dera, një dhe vetëm një është ligjë vendësi, lavdi Zotit, dhe aq më tepër vëllezërt edhe motrat, kur e dim shumë mirë që jemi gjymtyr të njëjtit trup. Nuk na ka thirrur Zoti për gjykuar, por për të pasur një dashuri dhe për të shërbyer njëri tjetrin. E në këtë mënyrë i drejtohet edhe apostulli Pjetër këtu në pjesën që lexuam
dhe shikoni me kujdes urdhrimin dhe këshillin që na jep fjalë Perëndis. Ruani tufën e Perëndis që është midis jush, duke e mbikëqyrur jo me detyrim, por me dëshirë, jo për përfitim të pandeshëm, por me vullnet të mirë. Lavdi Zotit. Te veprat e apostullëve, thot fjalë Perëndis, në radhë parë u drejtohet shërbëtorëve të tij, sepse kjo është edhe ajo që Zoti më ka vënë sot në zemër dhe për cilën Zoti na flet sot, thot ruani veten në radhë të parë. Ruani veten. Duke mbajtur fort fjalën e së vërtetës, ruaje fort atë që ke, lavdi Zotit. Kushtoju leximit, kushtoju këshillimit, kushtoju lutjeve, jini të zellshëm në frym, jini të zjarrt në frym. Dehuni jo me verë dhe me pije dese, siç bën bota apo siç ishin dikur, por dehuni me frymën e shenjtë. Lavdi Zotit. Sepse në këtë mënyrë Zoti do na japi mundësi të kuptojmë se cili është i miri dhe i pëlqyeshëm vullneti i Zotit në jetën tonë. Prandaj të ruani veten në radhë të parë, duke mos devijuar as majtas as djathas, sepse shërbëtori i Zotit është në urdhrat e të Zotit, domethënë jemi në urdhrat e Krishtit dhe duhet të bëjmë atë që thot fjalë Perëndis, as majtas as djathas. As më shumë, as më pak. Lavdi Zotit, nuk thot edhe fjalë Perëndis. Edhe na këshillon me dashuri në lidhje me këtë gjë. Edhe ne thon apostujt, apostulli Paul. Edhe vetë ne, duke përfshirë edhe veten e tyre. Edhe në qofë se ndonjë engjëll i ardhur nga qielli, ju predikon një ungjitë të ndryshëm nga ky që keni marrë për duar, i mallkuar qoftë, duke e përsëritur dy herë këtë si një fjalë ose si fjalë e Perëndis e vullosur nga fryma e shenjtë. Lavdi Zotit, sepse për këtë arsye është fjalë e Perëndis. Lavdi Zotit. Për mësim, na mëson, për bindje, na bind që kjo është e vërteta, për ndreqje kur gabojmë dhe për edukim me drejtësi që njeriu i Perëndis të jetë i pajisur me çdo vepër të mirë. Nuk thot fjalë Perëndis, bëni çdo gjë që është e dashur. Çdo gjë që është për ndërtim, çdo gjë që është e pasër, çdo gjë që është e thirrë, çdo gjë që është e bukur, çdo gjë që është e drejtë, çdo gjë që është e vërtetë. Lavdi Zotit dhe Perëndia i paqes do jetë me ju. Lavdi Zotit. Prandaj thot fjalë Perëndis, ruani veten në radhë të parë. Sepse shërbëtori i Zotit është dhe duhet të jetë përcjellës i mesazhit të Zotit. Kështu thot fjalë Perëndis, edhe te 10 e vjetër këtë gjë. Nga goja e shërbëtorit të Zotit duhet të dalë vetëm fjalë Perëndis. Lavdi Zotit. Mos ki frikë thot për ato për cilat flet. Për çfarë? Për fjalën e Perëndis. Mos ki turp të dëshmosh fjalën e Perëndis, edhe mua thot apostulli Paul. Mos ki turp ta dëshmosh. Për çfarë kemi turp? Për fjalën e Perëndis. Kur bota flet për gjëra të pista, gjëra të ndyra, ligësira flet për mëkatin dhe nuk ka turp. Reklamon, paraqet që ta dëgjojnë të tjerët, edhe që gjërat e paligjshme të bëhen të ligjshme edhe nuk kanë turp për ato që thonë dhe për ato që bëjnë, gjërat e mëkatit. Ndërsa neve duhet të kemi turp të shpallim dritën, ungjillin e Perëndis, që shpallim Krishtin, që është rruga e vërteta dhe jeta, që është i vetmi ndërmjetës, i vetmi shpëtimtar, që mund të shpëtojë o njeri cili do që dëgjon, është i vetmi ndërmjetës midis Perëndisë dhe njeriut. Dhe kushdo që do të shkojë te Perëndia, ka vetëm një rrugë dhe e rrugë është vetëm Jezu Krishti, Zoti ynë, i cili u kryqëzua në kryqën e Golgotës, në vend që të vdisim ne në mëkatet tona. Prandaj sot o njeri, nëse dëgjon zërin e Perëndisë, fjalën e Perëndis lexojmë, mos e ngurtëso zemrën. Mos e ngurtëso zemrën si ata në shkretir thotë që të gjithë janë të vdekur. Sot jepet mundësia dhe na jepet mundësia të tërëve që të kuptojmë me hirën e Zotit dhe ta pranojmë fjalën e Perëndis ashtu sikurse është. Që vetëm Krishti është shpëtimtari i tërë njerëzimit. Kështu thotë fjalë e Perëndis dhe besoj fjalën e Perëndis. Ka shumë e deshi Perëndia botën, sa që dha birën e ti të vetëm lindur, Jezu Krishtin,
që kushdo që do besoj tek ai, nuk do të humbas, por do ketë jetë përjetshme. Nuk erdhi Zoti në këtë botë që ta dënoj botën, na dënoj ne, por që na shpëtoj në përmjet vetes. Kjo ishte vepra që bëri Perëndia në përmjet Jezu Krishtit, edhe po vazhdon dhe po e ben me frymën e shenjtë, dhe të gjithëve u jepet mundësia edhe sot e kësaj dite që dëgjojmë zërin e Krishtit dhe që nga ky moment ta pranojmë dhe të themi eja Jezus në jetën time. Shumë kam dëgjuar, shumë kanë folur, mbase nuk e kam prulur zemrën, por që nuk dua të humbas më kohë. Nuk dua të humbas më kohë, lavdi Zotit. Eja në jetën time ndryshon, jam katandisur si mos më keq. Ku s'kam vajtur? Çfarë nuk kam shijuar? E kam shijuar këtë botë si kam dashur, por nuk kam preje në shpirtin tim, nuk kam gëzim në shpirtin tim, nuk kam dashuri në shpirtin tim, dhe di pse, vëlla. Sepse dashuria e vërtet vjen nga Perëndia, vjen nga Krishti. Kush ka Krishtin, ka dashurin qëllore. Kush ka Krishtin, ka jetën. Dhe kush nuk ka Krishtin, nuk ka jetën. Lavdi Zotit. Dhe thot fjale Perëndis, ruani veten edhe tufën, tufën, mes të cilve, fryma e shenjtë, u ka vënë kujdestar, do më dhënë kullosni tufën e Perëndis, mes të cilve, fryma e shenjtë, u ka vënë kujdestar. Lavdi Zotit, kë kishëm që Krishti pagoj me gjakun e ti, lavdi Zotit, edhe këtë, ta bëjmë me frike dhe me dridhje. Do thonë do kush pse me frike dhe me dridhje. Mos dalim jashtë nga fjale Perëndis. E dini delet, duan ushimin e dur dhe ushimi i dur është vetëm fjale Perëndis, vlezër dhe motra. Këtë gjë kërkojnë. Lexuam te fjale Perëndis të katër shtyllat e kishës. Gjendroni besnik te fjale ti dhe këtë duhet u japim. Edhe këtë duhet të përcillim. Mesazhin qëllor. Do thonë do kush pse. Çfarë rëndësie ka? Një fjallën ti me thot, dhe në qëse do të zbatoni atë, thot Krishti, mësusi, ynë, atër jeni me të vërtet dishepujt e mi. Lavdi Zotit, sepse kjo është fjalla ime, kjo është e vërteta ime, dhe kush e dëgjon fjallën ti me, kush e dëgjon zërin tim, atër ju do të qiroj nga mëkatet. Do jeni të lirë, lavdi Zotit, edhe vetëm Krishti e qiron njërion. Vetëm Krishti i jep jetën njerëzit. E çiron nga çdo lakmi e kësaj bote, nga ankthit, nga stresit, të merr cigaren, të merr drogën, ta heq çdo lloj lakmie, pijen dhe çdo gjë tjetër, edhe të bën të lirë. Dhe ai që Krishti çiron, ai është me të vërtetë i lirë. Lavdi Zotit. Do ta provosh, vëlla? Do ta provosh, motër? Edhe kushdo që dëgjon, provoj. Thuaj, Zot ma hiq këtë lakmi që kam. Çfarëdo qoftë që tjetë, sepse Krishti vajti në kryqin e Golgotës dhe mori përsipër gjithë mëkatet tona, gjithë paullësit tona, edhe gjithë sëmundjet tona, edhe nëse je i sëmurë sot. Thoj, Jezus, ma merr edhe këtë sëmundje. Nëse është e vërtet kjo që dëgjoj tani, të lutem, më shëra. Por mbi të gjitha, Zotit të shpëtoj nga plagje mëkatit, të shëroj dhe të hapi rrugë për mbretërinë e qiellit. Lavdi Zotit. Dhe thotë të ruani tufën e Perëndis që është midis jush, duke mbikëqyrur jo me detyrim, por me dëshirë. Nuk në ka bën Zotit pronar. Lavdi Zotit. Janë shërbesat që Zotit ka dhenë, jep edhe do japi dhe në fundë, të caktuar si që lexuam më përpara. Për ndërtimin e kishës, çdo gjë që të bëhet, bëhet për ndërtimin e kishës. Çdo gjë që bëhet, bëhet me dashuri. Lavdi Zotit. Shëbëtorët në kisha në ratë të parë duhet të kenë dashuri për delet, duke i kullotur me fjalën e Perëndis. Lavdi Zotit, duke u dhënë ushqimin në kohën e duhur, duke u kujdesur për gjithsecilën prej tyre. Kujdesuni, thotë edhe kullosni tufën
e Perëndis me të cilve fryma e shenjtë ka vënë kujdestar. Lavdi Zotit. Dikush vuan, dikush shalon, dikush ka ren, dikush është i humbur, dikush nuk ka të haj, dikush nuk ka të pi, dikush nuk ka të veshi. Lavdi Zotit. Dikush ka një hall tjetër pranë tyre. Njesh me ta. Edhe thot fjale Perëndis, jo si zotronjës, thot në i vend tjetër, jo pronar, nuk jemi pronar. Nuk jemi zotronjës, unë jam. Mua më ka vënë Zoti këtu. Do më dëgjoni mua. Do bëni ato çfarë them unë. Zotit na falje. Nuk duhet jemi kështu. Nuk duhet jemi kështu. Thot jo si zotronjës. E dini se çfarë do të thot fjala qof bari, qof prezbiter, qof dhjak, qof profet, qof ungjëlltar. Ja shërbesat që Zoti ka dhënë përsëris prapë. Do të thot je një shërbëtor, më saktë je një përgjegjës në ratë të parë që Zoti ka dhënë që të kullosësh tufën atje ku të ka caktuar, me dashuri, me prurësi, shërbëtor, jemi shërbëtor dhe asgjë më tepër. Dhe të tëra këto përmbledhen me një emër që do të thotë të shërbesh të tjerëve me dashuri. Qoftë për ato që Zoti na ka dhënë në shërbesat frymore, qoftë me dhuntit, lavdi Zotit, për gjithse cilin që Zoti të ka falur, na ka falur, apo dhe me njëri tjetër në këtë mënyrë. Të tregojmë dashuri me njëri tjetër dhe për njëri tjetër, dhe aq më tepër si shërbëtor që je. Thot fjalë e Perëndis, bëu shembull për besimtarët në dashuri, në sjellje, në frymë, në mëshirë, në dëlirësi, në qirtërsi, në çdo gjë dhe për çdo gjë. Bëu shembull për besimtarët në fjalë, në radhë të parë në dashuri, lavdi Zotit. Që ti duash të gjithë, edhe në qoftë se do t'i duash të gjithë, do të duan të gjithë. Që ti respektosh të gjithë, të bësh shembull për ata dhe në frymë, njëri i cili i kushtoj Zotit, i e dhën Zotit, punon për Zotin, për veprën e Zotit. Ajo që ti intereson më shumë jetën tënde, cila është Zotit. Ti kushtohesh shpirt, frym edhe trup, ti edhe familja jote, lavdi Zotit. Por atë që ke fjallën, edhe duke veprua në këtë mënyrë, do shpëtosh edhe vete në ratë parë, sepse nuk në shpëtojnë shërbesat që kemi, sepse unë jam një shërbëtor i Zotit, një bari, një prezbiter, një dhjak, edhe jam i sigurt, jam i shpëtuar. Apo sepse unë kam një dhunti frimore, kam profetësi, apo një dhunti tjetër, edhe jam i shpëtuar. Këto nuk janë shenja shpëtimi. Të tëra këto Zoti na ka dhenë që të punojmë me prurësi dhe me dashuri, të shërbejmë të tjerëve me dashurinë e Perëndis, me dashurinë e Perëndis që është dhirdhur në zemrat tona në përmjet frymës shenjtë. Lavdi Zotit. E shikoni, dashuria është derdhur në përmjet frymës shenjtë. Prandaj thot, ini të papërtuar në zelë, mbushuni me frymën shenjtë, dehuni me frymën shenjtë, sepse vetëm në këtë mënyrë do t'u japim të tjerëve nga dashuria që Zoti na ka dhënë. Jo dashuri njerëzore, por dashurinë e Perëndis. Lavdi Zotit. Jo për përfitim të pandeshëm, por me vullnet të mirë. Nuk shkojmë në kishë, edhe se Zoti na ka caktuar që të fitojmë. Lavdi Zotit. Nuk është kjo arsyeja pse Zoti na ka dhënë. Jo të fitojmë, por të japim, vëllezër e motër. Shërbëtorët e Perëndis nuk paguhen, edhe nuk duhet të paguhen. Fjalë e Perëndis e thot shumë mirë dhe këtu ata që shpallin ungjillin nga ungjilli të rrojnë, por nuk thot nga ungjilli të pasurohen. Lavdi Zotit. Bile, edhe këtu te fjalë e Perëndis edhe apostullët e paraqesin
shumë mirë, pavarësisht se ne e kishim të të drejtët, nuk i dham shkas asnjërit, prandaj punuam edhe punojmë me duart tona. Edhe thot fjalë Perëndis, gjithse cili për ju të punojmë me duart të pastra, që të ushqehet vetë e para, edhe dyta të ketë mundësi të japi diçka edhe të tjerëve me atë që punon. Me rrogën që Zoti, domethënë, na jep në punët që bëjmë. Dikush punon nga ne me llaç, dikush nga ne punon pastron kanalet, dikush nga ne bojaxhi, dikush hekuraxhi punëra të ndryshme. Nuk japim shkas skandali asnjërit në lidhje me këtë gjë. Jo për përfitim të pandershëm, por me vullnet të mirë. Lavdi Zotit. Diku në vend tjetër thotë punëtori e ka hak më ditën e tij. Po e vërteta është. Kjo është e vërteta fjalë e Perëndis. Që atje ku shkojmë në një fshat, diku në një familje, në një qytet, në një shtëpi që futemi atje, lavdi Zotit, nëse na çmojnë të denjë, atë që na nxjerrin përpara. Diçka për të ngrënë, diçka për të pirë, edhe kaq, lavdi Zotit. Kjo është haka e shërbëtorit, haka e mëdicit. Por nuk fletë fjale Zotit për shpërblim. Nuk fletë fjale Zotit që ata që punojnë për ungjillin, nga ungjilli të pasurohen. Do thojnë do kush, po ja, kush do që dëgjon fjale letë ma gjejt e fjale Perëndis, që punojnë për ungjillin, nga ungjilli të pasurohen. Lavdi Zotit. Është një diçka shumë e rëndësishme që Zoti i bën paraprit kësaj gjeje vëllezër dhe motra, këtij rreziku të madh, kësaj ligësie, kësaj lakmie të madhe, domethënë në zemrat tona, sepse një ndër metodat që përdori i ligu sot e kësaj dite, bile dhe të shëmbëtorët e tij, është paraja. Paraja është rrënja e të gjitha të qieve. Ata që e deshin atë fortët, devijuan nga rrugë e Zotit. Devijuan nga rrugë e Zotit. U ka të ndisën si mos më keqë. Lavdi Zotit. Edhe që e thot Zotit, këtë gjë është Zoti Perëndia, edhe di zemrën e njeriut, sepse zemrë e njeriut është e keqe dhe tralltare. Lavdi Zotit, edhe Zotit në ruaj gjithse cilin për nesh. Bire dhe një nga barin të e kishës të apokalipsit, të zbulesa, arrin dera atje, sa që thot jam i pasur, u pasurova, dhe tani nuk kam nevoj për asgjë. Krishti drejtohet edhe i thot, ti nuk e di o njeri, shëbëtorit të kishës e rend, vëllezër e motra. Ti nuk e di o njeri që je një qyrçar, një mjeran, një i varfër, një i zhveshur, të këshilloj të lash sytë tu më kolir, të këshilloj të pendohesh shpejt, të kthesh, të pendohesh, që mos ta marrë do kush kurorën të ndër, lavdi Zotit. Ky është Krishti i dashur, që na këshillon të kthehemi shpejt, lavdi Zotit. Sot një nga problemet, ose më saktë të disa që shërbejnë në përkisha, është ky problem. Paraja futet thellë në zemrën e tyre dhe bëhen nga shëbëtor, bëhen në rrogtar. Është një ndër arsyet pse shumë kisha devijojnë nga fjalë e Zotit, ose më saktë shëbëtor ajo për cilën neve po flasim sot, lavdi Zotit. Nuk janë shëbëtor, por janë rrogtar, thot fjalë e Zotit edhe tek ungjilli sipas Jonit, lavdi Zotit. Edhe rrogtari e ka mendjen te rroga, e ka mendjen te paraja, e ka mendjen kur do shpërblehet, kur do mbledhin para. Lavdi Zotit, sepse ai është prioriteti i zemrës së tij. Në momentin që ka vënë këtë në zemrën e tij, i dëshiron lakmia për para. Lavdi Zotit. Ashtu sikur se Juda Iskarioti, prandaj ki kujdes vëlla. Mos të bësh si një Juda Iskarioti,
i cili mori shpërblimin e pausis. Lavdi Zotit. Zoti i dha mundësi për vendin që i caktoi, por që nuk e çmoi atë që Zoti i caktoi. Shpëtimin e shpirtit të tij në radhë të parë. Lavdi Zotit. Tot fjalë Perëndis janë rrugtar. Dhe kur vjen i ligu që të haj delet, nuk do t'ja di për delet, por ikën se ka mendjen te paraja. Lavdi Zotit. Kjo është një e para, brenda kohës do them vetëm pak gjëra në lidhje me këtë gjë, që devijojnë disa shpirtra apo dhe disa kisha në lidhje me këtë gjë. Ien Zoti që vijen në disa kisha nuk vijen nga Zoti, po vijen nga njerëzit. Lavdi Zotit, në ç'kuptim? Shëbëtorët thami i ve Zoti, i vendos vetë Jezusi. Por që në disa gabimisht vendosen nga njerëzit, sepse janë njerëz të njohur, sepse janë kushërim, sepse janë miq, apo të tira si këto, lavdi Zotit. Shëbëtorët duhet jenë nga Perëndia. Nuk thot fjale Perëndisë dhe vetë Krishti lutju një Zotit të korrave, Krishti i ve shëbëtorët. Lutju një Zotit të korrave, sepse të korrat janë të mëdha. Që Zotit të dërgoj shëbëtor, shëbëtor, të cilët duan Zotin, duan veprën e Zotit, punojnë për veprën e Zotit, kanë frikën e Perëndis në zemrat e tyre, që nuk e kanë mendjen te paraja, nuk duhet jenë rrogtar, bile shikojmë edhe këtu te veprat e apostujve, kur përcaktuan dhjakët, nuk thot për përcaktimin e dhjakëve, vun njerëz të afërm të Gjonit, të Pietrit, të Jakobit, e Merad. Por çfarë thot? Njerëz të cilët, njerëz të perëndishëm, njerëz që kishin frikën e Perëndis në zemrën e tyre. Lavdi Zotit, që urrejnë të keqen, urrejnë fitimin e pandershëm, çfarë mblidhen aty në kishë, mblidhen për lavdi të Zotit. Lekët që mblidhen, i përkasin të gjithë kishës dhe përdoren për të gjithë veprën e Zotit. Për nevoja ekonomike, për nevoja familjare, jo më kot Zoti thot ato, isha i pangren dhe më dhat për të ngren. Isha i papirë dhe më dhat për të pirë, i zhveshur dhe më veshët. I smur dhe në spital dhe merret më vizituat. Në burg për fjalën e Zotit dhe merret më vizituat. Edhe të drejtë do t'i thonë, Zot, kur të pam të uritur, papir, të zhveshur, të sëmur, në spital dhe në burg, dhe i do thoi, sa herja keni bërë njerit për këtyre vlezve të mi më të vetjen, ma keni bërë edhe mua. Lavdi Zotit, nuk preken para që mblidhen në kish. Asë edhe një 50 lekshe, si së themi neve shqiptarët, nuk duhet të shkoj për interes personal. I embël është leku, por ki kujdes. Me zjarin. Mos e zgjat dorën, sepse do digjesh. Lavdi Zotit. Falenderojmë Zotin për fjalën e tij, sepse kjo është e vërteta dhe në qoftë se do të shkosh për mbretërinë e qellit, vlla, kjo është e vërteta. Lavdi Zotit. Prandaj thotë dhe jo si zotronjës, po mbi ata që ju janë besuar, por duke u bërë shembull për tufën. Dhe kur çfaqet krye bariu, do të merrni kurorën e lavdis që nuk fishket. Lavdi Zotit. Ta falenderojmë Zotin, vëllezër dhe motra, Zotit të bekoj të fjalë në zemrat tona, të bëhet dashuri, të bëhet vepër, dhe të tëra këto t'i zbatojmë në praktik. Sepse kështu thotë fjalë e Zotit.
kush dëgjon fjalën time dhe zbaton ato në praktik, është ai që më do. Dhe unë dhe atë im do ta duam. Amin. Zotit na bekoj gjithë.